Zoti Lebran, ju falenderoj shumë për intervistën tuaj në Euronews Albania. Në raportin tuaj të fundit, ju nënvizoni se Shqipëria nuk i ka përmirësuar ndjeshëm masat për të luftuar pastrimin e parave dhe financimin e terrorizmit, sipas rekomandimeve. Cilat janë fushat ku kërkohet më shumë përmirësim? There were improvements in two particular areas that are worth highlighting. Me sa di unë, përmirësimet janë në dy aspekte të veçanta që sfikasin. Së pari, prezantimi i një legjislacioni të ri lidhur me aplikimin e sanksioneve kundër financimit të riprodhimit të armëve të shkatrimit në masë. Ndaj kjo çështje është e sheshuar dhe është një zhvillim pozitiv. So that law was assessed as part of this follow-up, and clearly that is a positive development. The other key area where there had been Aspekti i dytë kyç është Kina. Është shumë e qartë nevojitet mbikëqyrja e veprimeve bankare të regjimit, kompanive të sigurimit dhe investimeve. In place for banks, insurance companies, investment businesses, for example. It was much clearer to us the basis. Është shumë e qartë për ne se mënyra e mbikëqyrjes duhet përditësuar për vlerësimin e rrezikut të institucioneve financiare, për të parë nëse ka pasur një ndryshim si pasojë e eventeve apo zhvillimeve domethënëse. Këto janë pikat ku duhet të fokusohemi. As a result of a significant event or development. So I think those are probably the two key changes to highlight. A ka mungesë të mekanizmave apo mungesë dëshire për të luftuar kundër pastrimit të parave? Is there what? Sorry, could you repeat that? Is there a lack of mechanism or lack of will? Okay, I think yeah, sure. I think it's probably worth just putting this. Mendoj se është vendosja e këtij raporti në një kontekst. Se vendi u vlerësua për raportin e miratuar në korrik të 2019-s dhe ai raport përmban një rishikim të të gjitha veprimeve në përputhje me 40 rekomandimet e Task Force-s për veprimin financiar. That report covered a review of compliance with with all the FATF's 40 recommendations. And in July Dhe në korrik të 2018-s, ekipi vlerësues deklaroi se vendi kishte plotësuar 28 nga 40 rekomandimet, pati një raport pasues në dhjetor të 2019-s, ku u ngritën 6 rekomandime shtesë. Ndaj mendoj se Shqipëria përmbush shumicën ndërmuese të rekomandimeve që janë caktuar nga Task Force-a për veprimin financiar, dhe raporti që është publikuar së fundmi ka në fokus implementimin e 6 rekomandimeve të mbetura, ku nevojiten veprime të mëtejshme. I think it's fair to say that the country, Albania, complies or largely complies with the vast majority of recommendations that have been set by the Financial Action Task Force, and the report Dhe për të shtuar, janë edhe rekomandimet e Bashkimit Evropian për asetet virtuale, për ofruesit e shërbimeve të aseteve virtuale. Ndaj komentet janë bërë në kuadër të këtyre 6 rekomandimeve për veprimin e pamjaftueshëm të autoriteteve. That deals with virtual assets and virtual asset service providers. And so the comments were made within the context of those 6 recommendations that insufficient action had been taken by the authorities. Por në një kontekst të përgjithshëm, unë mund të vë në dukje se vendi po vepron mirë në përputhje me rekomandimet e Task Forces. Is in fact doing well from a perspective of technical compliance, complying with or largely complying with the vast majority of the FATF recommendations. Do you have information in which A keni informacion në cilët sektor bëhet pastrimi parave në Shqipëri? The scope of the report that was published doesn't cover. Raporti I publikuar nuk mbulon fusha të veçanta, por raporti origjinal I publikuar në korrik të 2018-s vinte në dukje fusha të ndryshme ku vendi ishte I cënueshëm nga aktivitetet kriminale. Highlight a number of areas where the country was vulnerable to criminal. Sikurse për shumë vende të tjera konstatohej se trafiku I drogës, I qenieve njerëzore dhe korrupsioni ishin kërcenimet më potenciale për vendin, por ky raport I posaçëm nuk është përditësuar me analiza. But this particular report hasn't updated that analysis. There are other reports. Ka edhe raporte të tjera, si ai Departamentit Amerikan të Shtetit, ku parashtrohen shumë shqetësime lidhur me këtë çështje. A I keni marrë edhe ato në konsiderat?
I think it's fair to say when we do our mutual evaluations, so again, not specific to this particular follow-up report, but in the report. Mendoj se është korrekte të themi se ne bëjmë vlerësime të përgjithshme, jo specifikisht ndaj këtij raporti pasues, por në raportin e 2018-s ekipi vlerësimit mori parasysh të gjitha burimet, duke u fokusuar tek burimet e besueshme, pasi ka shumë dhe mund të zgjidhen edhe përmes internetit. That one can pick up from the internet, and so the assessment team is very careful to. Ndaj ekipi i vlerësimit është shumë i kujdesshëm për të siguruar që të mos injorojë ato të dhëna që ofrojnë paralajmërimet e nevojshme dhe i qëndrojnë qasjes se konstatimet janë objektive dhe të besueshme. Those reports that can be considered to be objective and to be reliable. Çfarë mendoni se duhet të bëjë qeveria shqiptare për të arritur përmirësime të ndjeshme në këtë fushë? Well, I mean, it's perhaps worth just looking at the areas that remain. Ndoshta duke parë këto aspekte që mbeten për të zgjidhur, planifikimi i vlerës së parave ka kërkuar sqarimin e disa çështjeve që lidhen me ligjin e ri kundër riprodhimit dhe financimit të armëve të shkatrimit në masë. Deals with the proliferation of the financing of weapons. Ndaj mund të ketë një numër aspektesh apo fushash që qeveria mund të shohë. Mendoj se ndoshta fusha kryesore ku ka nevojë për punë shtesë është mbikëqyrja, jo ajo e pagesave financiare, por ka nevojë për përpunime, për mbikëqyrje që duhet të fokusohen në kriteret e FMN-s dhe grupit të CFT-s, gjë që Banka Qendrore është në ndjeni. Mendoj se ajo ka plane për të vepruar, por është vonuar për shkak të Covid, por është më shumë në fushën e bizneseve të caktuara jo financiare dhe profesionet, ku informacione shtesë duhet të ofrohen nga autoritetet dhe ndoshta të bëhen edhe ndryshime. Where further information needs to be provided by the authorities and perhaps changes made. Ndaj mbikëqyrja e kontabilitetit që dallon nga auditimet, mbikëqyrja e licencave të përgjithshme për kazinot e vendit, për aktivitetet të tjera si shitblerja e pronave, të kompanive që ofrojnë shërbime apo aktivitete që ofrohen nga avokatët dhe llogaritarët. Besoj se këto janë fushat kryesore që kërkojnë përgjigje në raport e ku nevojitet ende veprim. Trust in company service providers or activities conducted through lawyers and accountants. This, I think, is probably the key area that still comes out of the follow-up report, where action is still needed. Thank you very much. Faleminderit shumë. Pleasure.